Tani do të shkojmë te fëmijët, te kopshti. Që nga 1 qershori në për institucionet parashkollore ka fest. E fëmijët kur kanë fest e dim se sa fytyrat lumtura shohim dhe sa energji të mirë na japin. Për 6 vjetarët, cilët nga shtatorit do të jenë shkollar, po organizohen programet Lam të mirë kopshti im. Fëmijët përshëndeten me edukatorët dhe institucionin me këngë valle e urime. E kështu vepruan edhe fatosat e ylkat e institucionit parashkollor Ylkat në Prishtinë. Këtë kronike ka përgatitur kolegja jon Afërdita Duraku, t'i shohim bashkë fëmijët dhe mënyrën se si ata janë përshëndetur me edukatorët e tyre. Janë rritur, janë bërë tamam për të shkuar në shkollë, prandaj edhe po i thonë lam të mirë institucionit parashkollor Ylkat në Prishtinë. Në institucionin parashkollor, Ylkat në Prishtinë, këta fëmijë, si edhe shumë të tjerë, janë rritur, janë socializuar dhe janë bërë gati për klasën e parë. Si është emri? Mali. Mali, e ke përfunduar sot kopshtin? Po. A do të vish prapë në kopshtin Ylkat apo jo? Jo. Pse? Në klas parë. Do me shku në klas parë, i registruar? Po. Këtu sa ke qenë qerë dhe të kanë përqyshu, këtë shuqet, edukatorët, a je knaq? Po. A ke qenë shumë i vogël për jarë këtu, e mbanë me? Apo ke qenë prapë më i madhë, ku të vilë madhë? E i dëmë dhe. Ke qenë kriti vogël? A të rurime zemër, sukses edhe në klasin e parë. Ditë e përveçantë, po saqërisht që fëmia jam është fëmijë që ka viju këtu kopshtin. Jemi shumë të kënaqën, po saqërisht me drejtoreshën, e cila në maksimum çdo herë ka bërë të pamundrën që mi ofru fëmijëve kushtet bashkë me edukatorët. Është një ditë që përçon shumë emocion edhe për mua si prind, por edhe për fëmijën, sepse hapat matutje sigurisht që varen shumë prej hapave të parë. Dhe sigurisht ashtë ju prej të regjistruar në klasën e parë, nëse vetëm nuk është regjistruar ende? Faktikisht, ende nuk është i gatshëm fëmija për klasë të parë, po me gjitha të do të vijojmë parashkollorin sërish në shkollë, sepse kështu ka variu, do me thonë, situata, po me gjitha të po pritët me vazhdu në shkollë. Është regjistruar apo do të regjistruar? Jo, është regjistruar në shkollë, deri në shtator do të vijoj këtu në kopsht, pas shtatorit do vazhdoj në shkollë. Cila është shkolla e vajzës? Gjergj Fishta. Si është emri ytë zemër? Roza. Roza, mund të shofim këtë certifikatë? Dhe me thënë te ke përfunduar me sukses këtë rrugëtim të diturisë. E di emrin e shkollës ku do të shkosh tash e tutje? A je regjistruar apo ende? Jam regjistruar.
sigurisht se kanë të vështirë të ndahen nga njëri tjetri, por edhe nga edukatorët e tyre, sepse disa prej këtyre fëmijëve që nga mosha 1 vjeçare janë pjesë e institucionit parashkollor Ylkat, e disa të tjerë nga mosha 3 vjeçare. Çfarë ndjenje është të përcjellësh gjenerata të cilat kanë kaluar fëmijën nëpër duart tuaja? Është kënaqësi kur i përcjell një gjenerat që është e përgatitur për klasën e parë. Edhe është një emocion shumë i madh për neve, se 3 vjet me punu me ta, mi patën si fëmijë të tut, nuk është pak. Kështu që kur e kemi këtë programin e fundit, bukur shumë emocionohemi edhe na, edhe na mbushën sytë lotë, se sa do kudo jemi mësu me ta. 3 vite është një periudhë bukur e gjatë me punu me ta, me bashkëpunu me ta, me të ndëgju, mi ndëgju, me patën atë harmoninë me fëmijën, dhe afërsinë me ta, është një sukses shumë i madhë, kur e përcjell një gjenerat, edhe më ndej kur një që kanë patë suksesen në shkollë. E ka fëmijë të cilët të takojnë në rrugë ose kthehen në institucion dhe ju përshëndesin? Po, kemi raste shumë, po kemi raste edhe na për rrugë na përshëndesin, na den na tregojnë që ka qenë te one, me kon ka qenë, na den. Tash e manë në menë si fëmijë kur ka qenë 5 vjeçar, është një knaqësi shumë e madhe, një përjetim i papamësht, a den kur të lajmërohet fëmijë për shembull që ka qenë në grupet e tij, ka qenë mësuese e tina, që të tregon do raste qysh ka qenë, është bukur shumë, një përjetim shumë i madh për neve. Institucionet parashkollore janë mundësi e mirë dhe lehtësuese për kalimin nga shtëpia në shkollë për fëmijët, thot Rifadi Esopi, drejtoreshe e institucionit parashkollor Ylkat në Prishtinë. Tyra bukuroshave, ju uroj shëndet e sukses në jetën shkollore. Ta fëmijë që sot gjendet unë të mesin e tyre, ka pasur natën të shoh që i marrin hapat e parë e kujt janë të para. E mësojnë hapat e jetës, mendimin e motrave edukatore dhe edukatoreve që kushtuan kujdes veçantë për rritjen e mëshirës së tyre gjatë këtyre viteve sa patën kafshë. Faleminderit juve për mirë kuptimin dhe bashkëpunimin që keni treguar gjatë këtyre viteve. I kërcëzoj edukatorët jashtëzakonisht për kushtimin që këtë ditë tash e kanë në mënyrë më të mirë. Për edukatore Afërdita Marmullaku, e cila ka 23 vite përvojë pune, çdo gjenerata është e veçantë, por ajo e viteve të pas luftës do të mbetet e paharruar për të, sepse fëmijët ishin të traumatizuar nga ajo që kishin përjetuar. Kështë i knarësish, sigurisht se është edhe sfit jesh edukatore edhe të të besohen gjitha ta fëmi në rritën, zhvillimin intelektual të fëmijeve. Bukur shumë është sfide madhe, është shumë sfide madhe, se për shembul prindi e bjen edhe për me eduku, edhe për me mësu, po është një që e ka një letësim, kur të shkon në punë që e ka ndur dhe dikujna. E për neve është përgjithsi shumë e madhe, se kur e din që e ki një fëmi të besum, që ta ka besu dikush një fëmi, është jashtë zakonisht një vlerë shumë e madhe për neve si edukatore, edhe kështu që i konsiderojmë andej si fëmi tonë.
Dersa, të kujtuot cila ka qenë gjenerata që ju keni pasur më shumë sfida për rritën, zhvillimin, edukimin e tyre? Për shembull, grupet e mahershme, pa vitet ka 2000 të punoj, pak problem ka qenë me këta fëmitën 2000 gjatë fëmit luftës që kanë qenë. Kanë qenë pak ma me trauma, pak me asi, edhe mande ka qenë umri bukuri madhë, mande me këta tjerët ka qenë, nësë është bashkëpunimi me prindës. Kom patë fatën që gjithmonë i kom patë në grupët e mira, i kom patë prindë shumë të mirë në bashkëpunim, edhe kemi funksionuaj të rekonë shindër me të neve tri grupë, adin prindë, mësuse edhe fëmi. Ndërsa në një ditë feste, sigurisht që nuk mund të lejojmë pa marrë dhe një urim nga ju si edukatore e fëmijëve që sot pra i thanë lam të mirë kopshtë. Unë ju uroj shëndet mas pari, së në rëndë pare shëndeti, suksese njëtë edhe arritje tjerë të zakonshme njëtë. Kopshti Yllkat në Prishtinë, ky vend ku aktiviteti profesional mbështetet në lojë, këndim dhe aktivitete praktike, dhe fëmijët do të mbetet gjithmonë në kujtesë.